Përshëndetje miq të dashur të Agon Channel, mirë se vini në Star System. Ju përshëndes nga studio numër 2 e këtij televizioni ku 3 herë në javë mësojmë të rejat më të fundit nga showbizi ndërkombëtar, por mbi të gjitha kemi mundësinë të mësojmë më shumë mbi personalitete të fushave të ndryshme të artit në vendin tonë. Personazhi që kam ftuar sonte, përveç se e simpatizoj personalisht dhe e kam një njeri shumë të dashur në jetën time, padyshim të gjithë ne e kemi ndjekur me këshërinë në të gjithë pjesëmarrjet e saj në festivale, po cila është ajo? Vjen në Star System Rosela Gjulbeku. Mirë mbrëma, Rosela dashur. Mirë mbrëma, mirë se gjej, edhe shumë faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që jesh pjesë e misionit tonë. Star System funksionon krejt ndryshe nga programet tjera. Pyetjet nuk i bëj unë, por i bën vetë ftuar duke zgjedhur nga 100 tek 100 njerëz për yjet që shfaqen në monitorin pas shpinës sonë. E nisim me njëra? Ju lutem parë. Okej. Ndoshta mendoj që do zgjedh 13-ën. Pasi është edhe dita ime e lindjes, po e filloj kështu edhe pse shpesh njerëzit e kanë kështu si numër tërës. Jo, unë kam fakt të kam numër fatit, nuk kam fare numër tërës. Po ju keni lindur në 13 mars. Mars, në një ditë me mamën time, fantastik. Kjo duhet të jetë ndoshta një arsye më vonë pse unë ka një lloj energjie që na. Pyetja numër 13, e nisim me festivalet. Sa të ndeshme ju duken vlerësimet që bëhen në festivale? Në fakt janë diskutuar gjithmonë edhe nëpër media, po. Unë personalisht do të thëja që jam shumë e vlerësuar edhe jam ndjerë gjithmonë e privilegjume, sepse që e vogël kam kaluar disa sfida dhe faza në gjithë rrugtimin tim se karrierë më duket fjalë shumë e madhe, që nga ethet pastaj festivalet në radio televizion, kënga magjike e tjera me radhë. Kështu që nga kjo pjesë unë si Rosel ndjehem shumë mirënjohëse që gjithë ato profesionist kanë besuar tek une dhe nuk është e lehtë, duke qenë shumë e vogël, duke të ndihmuar të rritesh gjithnjë më tepër shkallët e tuaja drejt një rruge me cilën mbi gjitha është pasioni ai që e ullheq, por që edhe të stimulon, sepse kjo të vërteton që ti vlen për diçka. Megjithatë, jo gjithmonë çmimi tregon që ti je para apo do jesh gjithmonë e para apo e tretë apo e dytë. Është një pjesë stimuluese që të gjithë veprenësh na pëlqen edhe na ndihmon për të ecur përpara, për të na motivuar. Kështu që nuk e di, është relativ vlerësimi në përgjithësi. Jo gjithmonë janë bërë zgjedhje të duhura, por unë mendoj që koha është ai që bën atë vlerësimin real, domethënë sa më gjatë të mbetet në kohë kënga edhe në mendjen e njerëzve, atëherë ai është vlerësimi. Kështu që çmimet shkojnë e vijnë, gjithmonë do ketë kontestime, jo këtu, po në përgjithësi. Edhe kemi kontestime jo vetëm në çmimet që kemi në festivale, po çdo gjë, por përgjithsisht në art mungon kritika e mirëfillt. Do të shkëputemi për pak çaste nga biseda jon, sepse do të mësojmë të rejat më të fundit nga showbizi, jemi kurioz padyshim, kryesisht do të jetë showbiz nga fusha e muzikës. Backstreet Boys janë rikthyer. Grupi i famshëm i 5 djemve u nderua me yllin e 2495 në Walk of Fame në Hollywood në 20 vjetorin e themelimit të tyre. Antarët e grupit shtrënguan duart kur zbuluan yllin i cili ndodhej pranë atij të grupit popullor Boys to Men. Backstreet Boys u formuan në Orlando në vitin 1993 dhe kanë shitur 130 milion kopje në të gjithë botën. Gjashtë muaj pas hapjes së West End në Londër, është planifikuar vënia në skenë për herë të fundit të muzikalit Viva Forever të grupit Spice Girls. Megjithë vënien në shitje të biletave shumë kohë para shfaqjes, producenti Judy Kramer ka konfirmuar mbylljen e shfaqjes në fund të qershorit. Për shkak të vështirësive për mbushjen e karigeve edhe pas uljes së çmimit të biletave. Puna në teatrin e Piccadilly-t në Londër filloi në dhjetorin e kaluar me një performancë të ndikur nga të pesë antarët e grupit Spice Girls. E shkruar nga komediania britanike Jennifer Saunders, muzikali është i bazuar në këngët e grupit Spice Girls dhe tregon historinë e një vajze të bandës në kërkim të famës. Rikthehemi në studio, pa dyshim që shuam një pjesë të madhe të kureshjes sonë për të rejat që vinë nga showbizi ndërkombëtar. E ke ndërruar ndonjëherë të kishe një fan ndërkombëtar, bukur do të ishte. Sigurisht. Sidomos edhe për nga pikpamja financiare do të qenë. Sigurisht, një jo vetëm aq, por edhe kupton se ku je edhe nëse vërtet njerë edhe të tjerë, se jo vetëm këtu tashmë e familiarizuar, din që njerëzit duan apo ndonjë kritik apo ndonjë
pëlqim, çfarë do lloji që tjetë. Dhe në një farë mënyrë do dhe testohesh, do me thangë. Kështu që sigurisht që do ishte knajsi shumë e madhe. Nuk i dihet, bletë, që të ndoshtë të shpresoj. Po, ta uron në zemër. Zgjidhni një tjetër rryll, por ose la Gjulbegun? Numër 23, ndoshta. 23. Ka ndonjë arsye apo ishte një zgjedhje? Nuk e di, kam përshtypjen që unë kam fat me numrat 8, duke. Momenti më i vështirë i jetës tuaj që më sot, ju jeni shumë e re, megjithatë jeta na vë përballë disa sfidave të vazhdueshme në çdo mosh, nuk je mosh. Është vërtet. Do thoja humbja e babait tim që ka ndodhur pak muaj më përpara, është një ndër momentet më të vështira të jetës time. Edhe nuk është thjesht humbja një babai, një prindi, por është e një shoku, një miku, aty njeriu që më ka motivuar dhe ka besuar më shumë se askush. Edhe ka qenë forca, arsyeja për cilën unë kam vazhduar rrugën e artit. Edhe e pozitivitetit, asaj energjisë mirë, që sepse ti e di që fusha artit ka ulje ngritje, duke qenë se unë e kam filluar në një moshë shumë të re, ke nevojë gjithmonë për këshillën e një njeriu më të madh që ka më tepër eksperiencë. Por nga njëherë prindrit nga dëshira dhe duke menduar që fëmia i tyre është më i miri, edhe shpeshherë dhe të vënë në një person. I matë nuk e ka bërë kur për kundra, zi mi ka lecuar këto pjesë, duke më thënë që nuk ka rëndësi nëse ti e talentuar, nëse ti vërtet beson dhe ke talent për këtë gjë do ecësh, nuk mund të ti kësh risku tëndë, si që thosht ai. Gjashmërin fizike e ke po, me babajnë? Po, e ka me babajnë, është e vërtet. Do më thënë kjo busqishja, është tipike, kështu që sem që edhe për natyren, po. Ok, vjemi tjetër pyetje? Pa tjetër. Numërin 50? 50. Nuk e di sepse kë numër më ka përqyri gjithmonë. Duke që numër i bolë shumë, shumë i pjekur. Sfida më e madhe për barazin gjinore, dhe këtu duat të sjaroj që ju në fakt keni mbaruar për çështje sociale. Punë sociale. Dhe jeni angazhuar së fundmi pikërisht në këtë drejtim. Cila është kjo sfid për cilën flitet kudo, po që akoma nuk e kemi kuptuar tamam? Është, mendoj që nuk është një, janë shumë gjëra për cilat duhet diskutojmë, por ajo që sot më tepër po lobohet dhe po punohet dhe po ndërgjegjësohet publiku është dhuna në familje. Dhuna në grave, abuzimi me fëmijët, janë gjërat më aktuale dhe ato cilat ne dëgjojmë çdo ditë. Uvrasot, bashorti, bashorten, domethënë konflikte të tilla, gjë që nuk është e mirë. Kjo nuk ndodh vetëm te ne, ndodh në botë, në gjithë botën dhe në vende shumë të zhvilluara. Megjithatë duhet ta pranojmë që jemi një shoqëri më pak emancipuar sa perëndimi. Dhe prandaj kjo ndodh. Prandaj kjo ndodh dhe prandaj po përpiqen të bën shumë fushata sociale për të ndërgjegjësuar njerëzit për gjithashtu për të ardhur në ndihmë këtyre grave që kanë nevojë edhe nuk din ku të drejtohen, sepse nuk është e lehtë të jetosh në një shoqëri si e jona dhe të rebelohesh në një mënyrë ose të fundjavës të kërkosh të drejtën sepse jeta është një dhe nuk ka askush të drejtë ta marrë. Ju përgëzoj për çdo hap që hidhim në këtë drejtim. Pyetja e fundit më bën me shenjë që nuk kemi më kohë. Një numër do ta mbyll me 3 prapë më duket. 33 sem. 33. Është numër fati. Po. Ha? Për mua ka qenë një moshë shumë e bukur, një vit më parë, se tani jam 34. Jeni dashuruar? Po, unë them që ne të gjithë jemi dashuruar, e di pse, sepse duam jetën edhe faleminderit Zotit që na dhon mundësia të jetojmë edhe të shfrytëzojmë e të japim më të mirën që ne kemi e të marim më të mirën që na japim. Kështu që koha është shumë e çmuar edhe unë mendoj që duhet me dashuru çdo moment të jetës sonë, edhe atë dhimjen, edhe atë humbjen, kështu që mendoj që po, jam e dashuruar me jetën, me gjërat që më ka falur Zoti edhe me gjithë shka që ndollë rreth meja, edhe që më rritë, më pjekë, më ndimon të bëjmë njeri edhe më i mirë. Zdo të kishë mundur të ambyllim këtë intervjisë me fjalë më të bukura. Faleminderit për gjithë shka që shpërhet këtu në Star System, me shumë kënaqësi. Në të ardhmen do t'ju mirëprisja në një program, pse jo me një minutazh më gjatë për të folur edhe më shumë. Ju dëshiroj gjithë të mirat. Faleminderit shumë dhe unë juve. Faleminderit dhe miq të Agon Channel, që na ndoqët do të shihemi pas 2 ditësh. Kalofshi bukur. We'll be right back.